Njerëzit që kanë Berat emrin në Kosovë, e meritojnë pak një status special në Berat? Në qoftë ata ndalojnë pranë zyrave të Infopointit dhe patjetër tregojnë edhe ID kartën e tyre, kartën e identitetit me emrin Berat, ne do i japim një... E menoj sa mbalë të tishtë, të kishtë 2700, 2700... Të vinin gjithë, e shok. Shumë njerëz në Kosovë kanë emrin Berat. Në aje, din, a ke taku edhe Berati shefi jonë, e ka në Berat. Unë e kam pas Berati në Berat. E kam pas Berata, edhe unë i thasht ashtë, disa mirë kështë veqenë Berati në Berat, me banin të rrisë, po, s'pa të ko. A më ndonë që paka shumë, njësë që e kanë Berat e amin në Kosovë, e meritojnë pak një status special në Berat? Spari njërë në fillim të tetorit, ne jemi duke punuar me ambasadorin shqiptar në Kosovë, që të kemi një grupë, Beratve, Berat, Berat, apeni. Do vinë vizitojnë Beratën, janë tëftuarit tanë, do kemi një grupë për 30-20 veta, si me them për të vënë shenjën e parë, por ajo çfarë ne po mundohemi është që në pikat e infopointit që ne kemi në qytet, ne do mundohemi që të lëmë të kryojmë, besoj brënda pakosh, të kryojmë disa suvenirë specifikisht për këta persona që kur të vinë vizitojnë qytetin, në qoftë ata ndalojnë pranë zyrave të Infopointit dhe patjetër tregojnë edhe ID kartën e tyre, kartën e identitetit me emrin Berat, ne do i japim një shenjë dhe një simbolik që ata ta kenë kujtim nga qyteti që ka po të njëjtin emër. Dhe unë më erdhi shumë mirë që mësova që në Kosovë janë afërsisht 2700. Po, se kemi tash regjistrin e emrit. Po. Janë 2700 persona që kanë emrin Berat. Dhe... A, me nësa e mbalë të tishtë, të kishtë 2700, 2700... Të vinin gjithë, shok, do ishe ishe shumë e vështi për ta koordinuar, por... Dhe shtonë të tishtë. Që se koordinuar, janë mësët mirë pritur, letë vinë, por besoj të ishe shumë e vështirë, sepse duke filluar nga Berati juaj, se Berati shumë i ngarkuar edhe besoj e vështirë. Po jo, se përshkona një të deti se qëfarë. Ti transferoj aftesën Beratit që duhet të rikthejet për sërim Berat. Pas, besoj ka qenë këtu para 2 ose 3 vitesh. Cili qytet turistik në Shqipëri duhet ja ketë frikë nga konkurenca Beratit në sezonin arshme? Mos u bën modest në kryetarët e bashkive tjera? Jo, do thosha tjetër gjë. Në fakt, se mbasë të duket... Se po duket se këti shkanë mendi, po jetë me dyshime. Po e latoja pak, po e latoja. Jo, do thosha këtë, Beratin në vetë vete është unikal. Ne nuk është se bëjmë garë me qytetet, që t'jemi sinqertë. Fatmirësisht, ajo që farë pëndodhë në Shqipëri është një revolucion i jashtëzakonshëm, sepse ne kemi patur një vit turistik të jashtëzakonshëm për gjithë Shqipërinë. Dhe kuptohet që ku ne kemi këtë rritje të jashtëzakonshme të numrit turistëve në tërsi, pa tjetër që Berati është ndër qytetet e para që përfiton. Sepse duhet kuptosh nga çdo sondazh që ne bëjmë, çdo i huaj që hyn në Shqipëri, Berati ne ka... Tani unë po tregojmë modest, po unë po them në top 3 destinacionet që ai do të vizitojnë Shqipëri. Po tregojmë modest. Nuk po themi 1-2, kush është 1-2? Po nuk po themi parë. Unë mendoj që është i pari, po kush është 1-2? Po e lë kështu të hapur.